ministrëve, ka qenë mas të madhe dhe nëzitur nga kjo parti, shtu që atëherë, atë që sa ka pasë nësi në opozit, atë e ka realizu. Sot, nga një pozicion tjetër, përkitet me të sojë, nëse opozita me ndonë se kjo nuk një afton, që farë është duke bërë dhe dëndosje, dhe dolin dhe të rëgojnë edhe ata kamionat. Mirë, zotë Gjelmendi, për fund, dhëtë jep edhe njerë fjallin, edhe pas tajtë kalu të këti. Zotë Gjelmendi, nëse keni komente, falenderoj shumë që ishe pjesë e emision, keni komente fundit? Ju e patë dhe vidon, unë përmendoj që liderive dhe ndosës ishtë dashtë të kërkoj falje aty në trijive dhe trejave, në të të dhe ti ka indoktrinu të përpojnë përvise kamionve, për të cilën në ordin e pushtet dhe e realizojme në nënshkrim të letë, dhe pasoj pas presioneve të shumëta, u darë që ta anulloj përsëri në nënshkrimin e letë. Andaj, du t'i kërët folën aty në kamionqive, dhe që t'ja u ka tentu ma unën, në të cilën ata atitojnë edhe buke, kërë se nuk kanë paj folën për transporte dhe për ndikime politike të mranqë për lufta dhe beteja për pushtet, dhe unë më ndaj që kjo ishtë doshë që në këtë kështjelën, talon ekonomi në rrugën e vetë, të thënë, ata gjithë një din të gjenë, për t'i këthen, atë një një politikë në Kosovës në rrugëtore. Këtë edhe busisi, po e kërkan, po të t'ilomo, në është problemet politikët, të koncentromi në bashkëpunimin ekonomikë, e ka pas në propozimin për Balkanin e hapër, që si jo, në këtu jetojmë, edhe busisi, po dhe t'hetësim të utje për para, mos bisedok, saksisht është kërpesë e busisi. Elmendi, pa doshje, mbase ju, e thatë saksisht atë që e ka përsërit vësishtë edhe në takime me Zotin Rama. Nuk ka këtë me ju diçka qartë. Ata po kërkojnë hecë të tutje për qështjet ekonomike edhe ta nashkallohën qështjet problemet politike. Problemet politike të cilat për i shka këta vësishtë. Besoj me kash mund të pajtoni, dhe akordoni. Në kisha... Zotin Elmendi, se të shkullë që do... Po, e për cilëm se kemi përpun, zërë, e mësë ndërë, se të këtë ka lepër, së pak të për shumë. Po, e mësë ndërë, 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 Buqiqi do të me kuptu të gjithë qytetarët e Kosovës. Ate që Buqiqi e shanë për në Kosovë, ne e qojmë në qijelë. Ate që Buqiqi e lafton në Kosovë, ne e varusim. Andaj në fjallit e Buqiqit nuk duhet me qenë pare, parametër për në ndryshu mendimin tonë. Buqiqi është një armik i përbetuar. Ne nuk kemi nevojë kukuj të dojmë. Buqiqi, Miloševiqi dhe i që tjerë, janë armisht të përbetuar të Kosovës. Zotë Gjelmendi, falenderoj shumë që... Për më shumë se armisht janë kriminerës. Falenderoj shumë që ishe ti se këndit të dërgjërë sëmbe. Zotë Gjelmendi. Tjetër të shpresë në të shpresë në të doni. Falenderoj shumë, Zotë Gjelmendi. Sepse jam krejt në fund, jam krejt në fund të emision. Zotë Gjelmendi. Zotë Gjelmendi. Nuk e dini se po më dëgjojnë regjia. Zotë Gjelmendi, unë falenderoj shumë që ishe pjesë e këndit e debatit. Adem, kishit diçka përshtuar në fund sepse duhet të lejtë të këpensionit dhe përse që kishë përfundet. Unë këtë video e zgjede vetëm si shkoll për partit e reja edhe partit që vinë pas, sepse huliganizmi nuk është më pjesë e partive, kjo është një shkoll e rej, dhe këtë metod nuk